për bora zemanin. Donaldi bën të njëjtin veprim befasues për Semin. Donaldi dhe Bora Zemani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Janë një ndër çiftet më të dashur për publikun shqiptar dhe kjo gjë u vërtetua edhe me hyrjen e Borës në shtëpinë më të famshme të momentit. Bora Zemani sigurisht që trazdoi shumë ujrat dhe gjakrat brenda në studio, e aq më tepër trazdoi zemrën e Donaldit, duke bërë atë të ndihej edhe një herë më i dashuruar se kurrë më parë. Donaldi kohë më parë pikturonte dhe piktura është një ndër hobit dhe pasionet e tij. Këtë gjë ai e ka bërë për Bora Zemanin duke i shprehur asaj dashurinë nëpërmjet një pikture. Por edhe në shtëpinë e Big Brother ai po bën të njëjtin veprim dhe kësaj herë po i pikturon Semit.